përshëndetje. Për përballimin e pasojave të tërmetit të 26 nëntorit, krahas forcave të emergjencave civile dhe strukturave të tjera të angazhuara, e po ashtu forcave eksperte të ardhura nga vende të ndryshme të botës, kanë ndihmuar mjaft edhe dhjetra e qindra vullnetarë nga vendi ynë dhe nga vendet e rajonit. Ndër këta janë shquar edhe vullnetarët e qendrës kombëtare të emergjencave civile, qendra vullnetare e emergjencave civile, drejtues të së cilës sot i kemi në studio. Konkretisht është drejtori ekzekutiv i qendrës vullnetare të emergjencave civile, zoti Nebi Buçaj, zoti Muçaj Mishërdhët, po ashtu edhe koordinatori shëndetësor i kësaj qendre, doktor Grej Malo. Zoti Malo, mirëserdhët. Atëre, zoti Muçaj, do të desha t'ju pyes së pari se si keni vepruar ju në 26 nëntor. Si jeni njoftuar dhe si keni reaguar? Si gjithë banorët të alarmuar nga ngjarja që ka ndodhur datën 26, kemi dalë jashtë ku ne kemi kërkuar informacione dhe për të lidhur ku kam të përdeme gjitha ekipet me mjetet që kemi në dispozicion, jemi lidhur me njëri tjetrin, kemi përgjigje, kemi marrë informacion me njëri tjetrin dhe jemi grumbulluar në Farc, ku aty ku ne kemi dhe qendrën tonë. Me njëherë jemi angazhuar nëpërmjet zjarfikseve të Tiranës, emergjencave civile të Tiranës, me qënë se ne jemi këtu dhe në çdo bashkëpunim stërvitje që është bërë e përbashkët, ka qenë kjo pjesë që ne jemi nisë me njëherë basë zjarëfikësve të bashkëtë. Pra trajnimin, veprimtarin të e keni të ndërlidhur me qendrën e zjarëfikësve të Tiranës? Ne kemi të ndërlidhur me gjitha institucionet e emergjencave civile të Shqipërisë. Jo sot, kemi prej 6 vjetës që ne kemi këto marveshje, këtë bashkëpunim, këto trajnime, brenda dhe jashtë vendit, ku këj loj bashkëpunimi u kuptua që me tërmetin e partë të 21 shtatorit, kur jemi thirrur për nga shtabi i ngritur për emergjenca civile në prefekturë dhe kemi qenë pjesë e këti shtabi, kemi dhënë atë pjesën tonë me qadra me... Dakord, po letë vim të 26 nëntori dhe pas taj mund bëjmë një rezumet dhe vërbëtarë të të 26 nëntori ishin ato orët e para. Pra ju paracitet në bazën tuaj që keni në Farc. Sa vullnetar ishit në atë moment? Në ato momentet ishim 10 vullnetar të parë. Po? Me fjallu bëm 2 grupe, 3 grupe, ndam në 3 mjetet të ndryshme. Dhe qëfarë mjetës kishit ju në dispozicion për të ndihmuar? Ne kemi autoambulanca. Ju keni autoambulanca? 3 autoambulanca. Unë bashkangjitëm, si tu ashtë, kryesisht ishte pjesa e kombinatit me qarë po digjonim, këtu të mështu shyri, ku edhe doktori fillon në momentin e parë për të disa të lënduar që kishin rren dhe njërës të traumatizuar të cilë po fillon këtu jepin dimin e parë. Duke u bashkuar grupit të emergjencave civile dhe zjarfikseve të Bashkisë Tiranës, u drejtuam drejt kombinatit, ku kishte shumë familje dyrë të mbyllura, të bllokuara, njerëz të lënduar që kishin dalë nga shkallët dhe po jepnim këtë ndihmë bashkërisë me zjarfikësit. Në këtë kohë vjen një informacion që problemi më i madh dhe gjema më e madhe ka ndodhur në Thuman dhe në Durrës, ku një pjesë e zjarfikësve të Tiranës kërkohet që të vendë mbështesin këto forca të Tiranës edhe të angazhuara për në Durrës edhe në Thumar. Atëherë të dyja ekipet tona, të treja, dyja se njëra ngeli këtu në Tiranë, u bashkangjit të zjarfikësve në sin Thuman edhe drejt të Durrësit, ku pjesën kryesore të Durrësit ishte doktor Grej Malo, duke parë dhe duke dëgjuar, marrë informacionet herë mas herë që vinde që ka rënë një pallat, ka rënë një godinë, ka shumë të lënduar, ka vajtu drejtë në spitalin e Durrësit. Në kuptoj, ekipi juaj i vullnetarëve, për çfarë është i specializuar konkretisht? Atëherë, çfarë ndihme? Ne jemi kryesisht për përveç ndihmës shëndetësore që e thamë, është koordinatori shëndetësor. Atëherë jemi specializuar për shpëtimin ujë. Po. Ku kemi një ekip që është merret me përmbytjet. Ka një koordinator, kemi gomonet,
Po. Kemi salvagjendet, kemi ekipin e skuadrës për tërmetet. Po, për ndërkohë ju ishit trajnuar, sepse keni trajtuar në parë veprimtarisë e Korçës dhe e Tiranës, apo jo të 21 shtatorit? Po? Kemi 6 vjetë që mëremi me këtë që, që nga tërmetet, edhe në tërmetin që ra, që ndodhin në Elbasan, në Cerrik, para 6 vjetës nuk pati dëmet. Pra, ju po thoni që ekipet tuaja, atë ditë, në 26 nëntor, u shpërnda në 3 drejtime, po, ose një grup që ndroj në Tiran, po, le të themi po, me 2-3 apo 4 vetë, një grup tjetër u vendos në Durrës, jo, në Durrës dhe një tjetër në Lëvizjen Themanë, kështu tha? Po, po, nga ora në orë, pasaj u, duke u grumbulluar dokumentare, duke marrë edhe kontaktet, se gjatë kohës që ne jemi në trajnime, në stërvitje, është edhe kjo pika e koordinimit dhe e grumbullimit të vullnetarëve në orët e para. Duke u informuar që ku ka dëme, ku s'ka dëme, edhe a ka mundësia, mund të vijë, mund të mos vijë. Kështu që këtu në Tiranë u grumbulluan një numër goxha i konsiderueshëm i vullnetarëve. Dhe po orientonim ku kishim më tepër nevojë dhe ku mund të dhe gjatë gjithë kësaj kohe ju keni qenë në komandën e shërbimit mbrojtjes nga zjarri dhe shpëtimit apo jo? Po, në pra nuk është se ju keni vepruar në mënyrë të pavarur atë ditë. Në asnjë mënyrë ne jemi nën urdhrat ose nën monitorimin ose nën orientimin e instancave si zjarfiksit, si të ushtrisit. Kur na orientohet që na ngarkohet kjo detyrë, atë jemi të detyruar të bëjmë atë lloj detyre ose atë. Dakor. Kjo ka të bëjë me ditën e parë, pra në ndryrimin e parë ku ju kjo është në orët e para të mëngjesit. Në orët e para, kur keni qenë praktikisht në Durrës atë ditë? Në Durrës ka qenë rreth orës 9:30. Pra praktikisht keni shkuar me 9:30 ka qenë gati kjo. Në orë ka qenë sapo jeni organizuar. Po, dakor. Dhe çë prej asaj dite? Pra nga 26 nëntori e deri më tani, a keni ndalur angazhimin tuaj apo jeni? Nuk është ndalur, nuk kanë. Jeni marr vazhdimisht. Kemi punuar me pasojat e tërmetit. Jemi munduar çdo ditë me orare të zgjatura. Me ndërrim turnesh vullnetarësh, ka qenë ditët e para dhe tani po vazhdojmë për grumbullimin, për të ndihmuar këto familje që janë të pastra. Çfarë ndihmash konkretisht? Keni dhënë gjatë këtyre ditëve? Këtyre ditëve sot po bën gati 3 javë po shkojnë tani apo? Patjetër, sot po të them që kemi qenë në Të Rrota Kuqe në Durrës, në plazhin e Durrës, kemi çuar ndihmë si ushqimore dhe veshmbathje. Kemi çuar në Lepa, kemi çuar ndihmë të mbledhura nga ju apo ju merrni nga rezervat e shpërndarë? E mbledhur nga vullnetarët. Nga vetë vullnetarët, nga vetë po, vullnetarët e Megjinës Civile. Veç kësaj, kemi pasur dhe ndihma të ardhura nga partnerët tanë nga Italia, kryesisht nga Italia, bila sot ka qenë një maune e cila ka ardhur nga Italia, ku man kemi pasur kohë që edhe për të shkarkuar. Ka ardhur edhe mjetë më përpara, ka ardhur një autoambulancë donacion po nga Italia për qendrën tonë këto ditë, kanë ardhur dhe partnerët tanë nga Italia, ditët e para për shpëtimin, kërkim shpëtimin në Rënoja, një ekip nga Roma ka ardhur me qenë kërkimi për njerëzit në Rënoja, një ekip tjetër ka ardhur nga zona e Ankonës, në fermë e Ankonës, zjarfiksa të cilët ishin me telekamera për kërkimin nën Rënoja dhe me pajisjet e tyre për të ndihmuar, për të nxjerrë njerëzit nga Rënoja, të cilët punuan si në Durrës edhe në Tumanë. Veç kësaja, kanë ardhë po partnerët nga tanë, ingjinierë, arkitekt, të cilët kanë filluar blerësimin e objekteve të shkallës që parë janë. Pra, edhe këta ingjinierë arkitekt kanë qenë pjesë për bërse e qendrave vullnetare të vendeve të tjera, po thoni? Po, nga Italia, të cilët janë mbështetur qendrës tonë në këto ditë të vështira, ku gjej dhe momenti për t'i falënderuar përzemërsisht partnerët tanë, që nuk janë kursyer, si dhe në veç kësaj na kanë sjellë edhe ilaçe, sisteme, pajisje për mjekësore për spitalet, të cilat i kemi shpërndar në Durrës dhe në Tiranë. Kështu që ditët e para ka qenë dhe momentet e para ka qenë kërkesa e madhe për mjek, për infermier, për pajisje, për në Durrës, Spitali Durrësit, ku ne kemi
çuar gjithë ato arsenalin e vogël të themi, por ka qenë, kemi qenë me, me barela ku dhe doktori mund të shpjegoj më shumë për këtë pjesë të kësaj. Tani do të vijojmë me njëherë me doktorin, me koordinatorin shëndetësor të qendrës zbulimtare të emergjenceve civile. Doktor Malo, kur flasim për emergjencë, me njëherë njerëzve u shkon mendja, po themi, tek nevojat e para, nevoja për ndihmën e mjekut. Po themi në rastet që ka afatësi të kësaj natyre. Si u ka lindur juve vetë ideja që t'i bashkojnë një qendrë vullnetare, përveç faktit që ju jeni në, sepse ju jeni në profesion mjek tashmë, ju punoni çdo ditë me njerëzit, por të qenurit vullnetar dhe përballimi situatave të tilla, besoj, duhet të ketë qenë diçka tjetër. Për mua vullnetarizmi nuk është një profesion, por është një pasion. Nëse është një pasion, është një hobi. Kush do të kishte dëshirë një sport, një vegël muzikore, një diçka rreth artit, fen, apo ta diun se çfarë, një hobi apo një dëshirë, të mbylli kohën ditë lirë. Unë vullnetarisht pra me pasion bëj këtë punë vullnetare ndaj shtimin e shërbimit mjekësor të urgjencës paraspitalore pra në këtë koncept. Me dashamirësinë më të madhe, me humanitetin më të vyer ndaj komunitetit dhe bashkëpunëtorëve të tonë. Në këtë qendër ju kemi angazhuar tashmë, a ka edhe persona të tjerë të cilët kanë një lloj formimi profesional fushën shëndetësore apo jeni vetëm ju? Qendra jonë ka të regjistruar rreth ose ka përshka 400 vullnetar. Vullnetarizmi në Shqipëri në kundërshtim me e të themi se si është moda e këtyre lloj ofrove analoge në vendet e Bashkimit Evropian, është le të themi part-time apo në një sipas sezonit apo fatkeqësisht që na lind natyror apo lloj natyre mund të ketë. Dhe sipas kësaj lloj fatkeqësie ato ata shohen sipas profilit që do të thotë përmbytje do vi sektori zjarfikës, kërkim shpëtimit. Kemi dhe mjek gjithashtu. Pra po thoni që ka një database. Ka një, po. Në të cilën kemi një numër të caktuar mjekësh, infermierësh apo të tjerë. Është një bërthamë që i bashkëngjiten qendrës në raste fatkeqësisht, po thonë. Po. Bërthama është e përbërë diku në 50 veta, 80 veta pak a shumë, që janë aktivi, le të themi, gjatë një të shtrirë në raport kohor, një mujore, sepse ditë për ditë vinë 2-3 veta 5, në varësi të fluksit apo punës që i paraqiten apo kërkesave që mund të ketë qendra jonë. Jemi shpërndarë në rang republike, pra nga Vermoshi në Konispol. Shërbimet që ofrojnë janë shpëtimi alpin, ujor, nën rënoja, të gjithë të zjarit në pyje, pra të gjithë gamën dhe karakteristiken e konceptin bi shpëtimin. Dhe ndërto halk, pra tre halkat kryesore është shëndetësia, mbrojtja ndaj shpëtimi dhe krizat humanitare, pra mbledhja e ushqimeve, veshmbathje, batanie dhe menaxhimi kampeve, theksoj që jemi vetëm një qendër në një rancë të pakta, ose ndër mund të jetë edhe një tjetër maksimumi, të certifikuar nga Bashkimi Evropian për menaxhimin e krizave humanitare, si një IF për të menaxhuar kampet. Kampet e... Mësova me shumë kënaqësi, pak më parë nga drejtori i qendrës, se keni pasur një rast ndërhyrje të jashtëzakonshme në rënoja për të dhënë ndihmën e parë shëndetësore një personi të mbetur në rënoja dhe padyshim që shpreh përgëzimet për aktin tuaj të atij momenti, por do desha pak më shumë hollësi rreth kësaj ngjarjeje. Po. Nga momenti që ra tërmeti, ne u thirëm dhe u bashkangjitëm, si që tha Barafolsi, zotin Nebi Muçaj, shërbimit zjarfikës Tiranës. Nga këtu nisëm 4 mjete për në Durrës, njëra për tyre u dislokua për në Span, dhe fillimisht, pasi mbritëm në spitalin e Durrësit, në urgjensë spitalit Durrësit, mësuam çfarë kishin nevojë nga qendra jonë në parim dhe momentalisht nëse kishin nevojë imediate, na u dha urdhri të shkonin bërsim disa shërbime brenda në banesa, një zonë që kishte kusur lëndime, kishte fraktura të ndryshme.
dhe më pas na kërkuara ndihmë në bazë materiale mjekësore dhe logjistik personeli pra, shtesë. Dhe më njëherë ne këtë bëm, dërguam 8 mjek dhe 30 infermier në mbështetje të spitalit të Durrësit ndaj kësaj krize që po kalonte vendi. Më pas, unë më dha urdhri të dislokohesha në vilën Palma. Ku aty ishte kur mbrita rreth orës 10 të mëngjesit, në atë datës 26 nëntor, ishin forcat zjarfikse, komandant incidenti, pra ishin forcat zjarfikse të Kavajës me komandant zotin Endri Krajshta dhe zotin Arben Cara, pra që vinte nga Tirana, ku Luan Shehu ishte në Durrës dhe Arben Cara që ishte edhe ka u bërë familjar në Suman. Ndaluam në Vilën Palma. Në atë momente rreth orës 10:30 qeni i forcave speciale të policisë FNSH-s lokalizon që është gjallë Klajdi Qato, 24 vjeçari. Që në atë orë fillon forca zjarfikse shqiptare, inxhinier të ndryshëm. Forcat e armatosura bëjnë përpjekje profesionale titanike me mishë, me shpirtë, me duarë, me thëmë që të heqin inerte, baza mat, këto gërmadha që a kishin aty për të krijuar një akses për të afruar dhe për të evakuar Klajdin nga Rënoja, personin. Për shkak të mjeteve që kishin në dispozit, që kishin në dispozicion, bën goxha punë deri në orën 6:30 të darkës. Mirë po, Klajdi ndodhesh në një pozicion të tillë që kishin një deformim tektonik i cili e pengon të kishin shkallëzim dhe nuk dilte dot. Kemi të bëjmë diku në 1.2-1.3 metër kub ajër, një hapësirë tetë e vogël. Më pak se sa sa gjysmë një smartit pak a shumë, kubatura e brëndshme. Vinë forcat zjarfikse të kërkim shpëtimit, forcat speciale të kërkim shpëtimit grek, reparti 5 nga Janina. Për shkak se unë një pjesë të arsimit e kam bërë dhe në Greqi, ndihmova dhe në cilësinë e përkthyesit, por edhe duke bërë koordinimin midis inxhinierëve, forcave zjarfikse greke, palës shqiptare me atë greke. Sigurisht pala greke me mjetet sofistikuara shtesë që ajo kishte, bëri të mundur, le të themi, sofistikimin apo anën inxhinierike të hapjes së tunelit, fortifikimin, dhe përparoi me mjetet speciale që ato kishin për të krijuar hapësirën për të nxjerrë Klajdin nga Rënoja. Unë në orën 7, pra gjysore më vonë, le të themi, pasi forcat greke, u futa në Rënoja, pasi me kalimin e orëve nana shëndetësore vërtet ai le të themi kishte kontakt, dukeshe mirë. Pra u krijua një tunel, hyrje, por nuk u mund të evakuoj personin. Po, po, po. Dhe në orën 7 unë futem. Ai kishte nevojë për ndihmë shëndetësore. Pasi me kalimin e orëve ai ndjente ftohtë dhe nifet në terminologjinë mjekësore që trupi i njeriu kalon në një gjendje të hipotermisë. Pra ulje të temperaturës së trupit. E cila me kalimin e kohës dhe përshkallëzimin e temperaturës regrese, duke ullu, shkaktoj, po, sigurisht. Në këto momente u futëm, i dham, pasi konstatuam vërtet që kishin një rënje të lehtë temperaturës të trupit, i dham ndihmën e parë që konsistonte në dhënien e fluideve të ngrohta që të prekte kontakt me lëkurën, që të merrte nxehtësi, mos të humbte nxehtësi, veshjen e disa gjërave personale, izolim me një kuvert izoelektrike, i dham ushqim, ujë, patanie, unë personalisht në Rënoja. U futët në këtë tunelin që krijuan ekspertët grekë, si që shtatë pak më parë, dhe i shërbyet nga afër këtë i kryet praktikë shërbimi shëndetësorë. Shëndetësorë social, po. Dhe, ndër tjerë, dhamë dhe një radio Marsi për të komunikuar dhe të bëjmë një përkthim interaktiv, një komunikim interaktiv midis palëve të shpëtimit, gjendjen si dhe me familjarët që ajo ishte për momentin ishte gjë një ovacion palëve, një kënaqësi shumë të madhe familjarëve që folën drejt për drejt me radio me të.
Më pas rreth pas a është e vërtet që pati lëkundje tërmeti në kohën që juve ishit po, brenda pra në këtë tunelin e krijuar për në, të kontaktuar me Klajdin? Në momentin personalisht kur unë futa brenda jo, po gjatë gjithë kohës ka pasur lëkundje dhe ishin në rrezik forcat. A pra ju keni marrë në sy rrezikun për të futur pikërisht në atë kohë në këtë rrethan dhe për të dhënë ndihmën e parë për në këto kushte të rrethana të tilla rreziku. Për gëzime, vlerësimet më të larta për punën që keni kryer, për ndihmesën që keni dhënë për personin që sapo folët, por ndërkohë do të desha të dija gjithashtu nga ana juaj doktor, a pat angazhim vullnetar nga mjek koleg të tjerë tuaj gjatë atyre ditëve? Për jo te qendrës, për te qendrës dhe për te asaj dite. Po. Në orët e para, atëherë, kuqen se vi nga sistemi shëndetësor. Nuk po flas për mjekët e urgjencës. Po. E kuptova drejt. Po flas për mjekët e shërbimit parësor që janë ku doon. Në informacion që kam në Spitali Traumës dhe Spitali Francez, që sotës, di që janë atashuar vullnetarisht shërbimi të urgjencës, pra, qoftë ju do ishit mjekroje, kam ardhur unë apo kam me pra personalitete të tjera. Po. Për të ndihmuar në punën, po kjo kryesisht në spitalin e traumës, pasi është gjithmonë i parë që goditet në lëndimet. Se nuk do shkëndet që sotë e që janë për probleme kardiake, sigurisht të, ka mohuar dhe urgjencën polivalente që sotës, ku dhe ajo ka pas kruksin e vetë. Di që në spitalin ushtarak ka shkuar vullnetarisht mjek dhe personel ndihmës infermier, gjithashtu dhe në Durrës, në spitalin e Durrësit dhe në spitalin e traumës këtu në Tiranë. Majsa kam mi që kam marrë kontakt, sigurisht më këtë pas dhe në vëndet të tjera, po mund të apohoj, apo të amohoj, pasës kam mi. Dakor, kalojnë pak të kë Zoti Muçaj, tani do të desha nga, të di nga ju Zoti Muçaj, perceptimin tuaj mbi efektivitetin e ndërhyrjes së forcave tona të emergjensës. Juve jeni vullnetar, pa dyshim që ju keni përgjegjësin personale, pra po jo përgjegjësin institucionale për atë që ka ndodhur. Tashi, në ato orë dhe para, unë nga një përvoj që kam qenë edhe në tërmetet e Italisë, ku në Aquila e në Emilia Romagna, kam qenë pjesë edhe në orë dhe para në Aquila, kur ka ndodhur tërmeti Aquilës. Edhe pse Italia është një shtetë këtë i fuqishëm, ku emergjenta civile, po të se e ka në shtetër në vullnetarizmin, e forcave të emergjentave civile, ka 1 milion vullnetar për emergjenta civile, të cilët janë të certifikuar, të cilët janë të trajnuar për një emergjentë civile. Çfarë do lloj emergjente që ndodhi. Të gjithë të ngjek kemi pasur edhe ne këtu në Shqipëri, ato që ka qenë, unë kam marrë pjesë atje, të njëjtë gjë kemi sjellë edhe këtu në Itali, në Shqipëri, për të dhënë atë eksperiencën, atë për të bashkunuar për të punuar. Atëre. E tha pak doktor Malo, zoti Muçaj. E tha pak doktor Malo që forcat tona, megjithë përkushtimin e jashtëzakonshëm, megjithë heroizmin e tyre, sakrificën e tyre për të futur edhe vetë në rrezik, pra për të rrezikuar vetë jetën e tyre për të ndihmuar, kanë qenë mjaft, kanë pasur le të themi mungesa të tmerrshme të mjeteve. Pra, do të duaj që të vinin ekspertët e ushtrisë e forcave emergjente greke, si që ta doktor Malo, që të mundësohej pra qoftë edhe krijimi një lloj tuneli për të komunikuar me personin apo në raste të tjera. Një sprovë e madhe, të themi, për vendin tonë. Pra, ju thate edhe vetë që jeni trajnuar me vullnetarët tuaj në Itali apo dhe në vendet të tjera. Si jemi ne krahasuar me këto forcat emergjencë italiane në kuptimin e mjeteve që kemi në dispozicion? Jemi shumë larg në krahasimin e partnerëve tanë, nuk po vetëm në Itali, po në Kosovë. Jemi larg në cilat drejtime? Në drejtimin e pajisjeve. Më kryesisht në drejtimin e pajisjeve. Kryesisht në si thua menaxhimin e emergjencave. Edhe pse kemi pasur trajnime, stërvitje të përbashkëta, rajonale,
para një muaj, dy muaj, për nëse të ndote tërmeti, ka qenë një shërbime rajonale në Kruj, e bër, e, nga Ministria e Mbrojtjes dhe nga Garda e New Jersey-t, ku ka qenë pjesë e vullnetarë, ka qenë edhe shtetet të tjera fqinje, si ka qenë Greqia, Kosova, Malizi, Kroacia, dhe në pjesë jonë në vullnetarizmit. To koordinimet kanë qenë dhe është kanë shërbyr, po të thua, pra po themi për atë pjesë. Jeni trajnuar, jeni por trajnimet kanë qenë të pakta dhe të pamjaftueshme. Për juve që jeni vullnetar. Po të flasim pra për forcat emergjencave civile që janë forcat e angazhuara pra të shtetit të emergjencave civile. Çfarë ndodh me to? Apo ta trajnohen ato? Tani me aq sa ne kemi pasur sa dhe si duhet? Ne kemi pasur këto trajnime, këto bashkëpunim që kemi pasur me instancat, po? Me që merren me menaxhimin me drejtorinë e emergjencave civile, po? Ku ne kemi qenë pjesë e shumë trajnimeve, por a kam mangësin? Jemi realist që po, kam mangësin. A kam për të korrigjuar? Ka gjithmonë për të korrigjuar. Në çdo psim ka një mësim. Pra edhe kjo situatë, edhe kjo shërben për të nxjerrë mësime të mëdha për të gjitha strukturat emergjencë civile. Juve si qendër vullnetare, çfarë konkluzionesh keni nxjerrë nga kjo situatë? Atëre ne si dhe çfarë detyrash keni planifikuar ju në vijim? Ne në këto momente bile para së tashu nga partnerët tanë janë dhuruar 200 për kërkimin në rënoja. Po. Presim tani na vin pajisje me kamera termike kamera gjeotermike për kërkimin e personave në rënoja për identifikimin e zonës. Po presim na vin jastik me ajër dhe kriko pneumatike të cilët ngrenë këto për të krijuar këto tunelet edhe për të hapur këto pjesë. Pra po planifikoni ta përmirësoni qendrën tuaj me pajisje, të shtoni trajnimet për bazën e vullnetarëve? Baza e vullnetarëve ka qenë është dhe këto ditë tërmetit ka qenë akoma më e madhe dhe kërkesa për tu aderuar. Pra, ka kërkesa për të qenë vullnetar pra në qendrën sonë. Kemi pasur shumë kërkesa, 6 mase. Sa që në një farë momenti kemi thënë që bol, për momentin, në një moment të dytë mund të shërbeni, ku gjej për edhe vendin e në këtë studio ka të nderuar, që t'i falenderoj gjithë vullnetarët, ku në një ditë të vetme kam mbledhur rreth 80 kuntal ushqime, e veçmadje në një zonë në këtu në Tiranë, por kjo në vetëm falë vullnetarëve, por falë gjithë qytetarëve që kanë treguar një gatishmëri dhe një dashamirësi, një humanizëm të papar, e cila na ka emocionuar dhe na ka dhënë akoma më tepër forcë që ne të shërbejmë, të çojmë atë shpirtin e tyre që ti ver aty banorit që është i dëmtuar, aty personit që është i dëmtuar, i lënduar në vend dhe shpresojmë që të kthehen në normalitet. Duket se ka një ringjallje të vullnetarizmit në shoqëri apo jo? Ka. Ne dhe ju e konstatoni në numrin e njerëzve që vinë. Ne konstatojmë kemi 6 vjet që kemi pas që jemi aktiv që nga përmbytjet e Bosnjës, ku ne kemi qenë ditët e para, që kishim muajt e parë që ishim krijuar si shoqat, kemi qenë në Bosnjë, në përmbytjen e Bosnjës, në mbështetje të forcave të policisë që vajtën në Bosnjë, kemi qenë në përmbytjet e Fierit, ku vullnetarët kanë dhe 365 ditë punët të mbledhura, brenda një muaj, aq intensive ka qenë puna, që në Gomone, në nxjerrje në ujë me ambulanca, shpërndarjen e ndihmave, shpërndarjen e çadrave, pastrimin e banesave ku kanë qenë që ka qenë të mbytura, ka qenë shpërthimi i pusit në Fier, ku forcat tona në kanë qenë brenda një ore kanë qenë atje me mjetë me gjitha për të ndihmën e parë, kemi pasur tërmet 21 shtatorin, kemi qenë orët e para përsëri
me çadra, me batanije, me... me shu që... Te papa, ardhja papa. E shikoj padurimin e doktor Malos për të folur për veprimtarinë e qendrës, edhe padyshim do të... Jo, me shumë knejsi do të desha të dëgjoj nga ju, ashtu si padyshim edhe të leshikuesit duan të dëgjoj, me qenë se ju keni prekur me dorë tashmë, sepse i dinit edhe me... Po, i kemi të shkeri, kemi prekur. Keni prekur me dorë në çdo rast njerëzit në vështirësi. Absolutisht, po. Kemi, në kombion është i varfër. Është një farë, njerimi pa një katastrofë të shtuar nga natyra, le themi. Kështu që kur na vjen dhe kjo fatkesi, dhe përpiqem në maksimum sa kemi forca dhe mundësit t'i ndihmojmë me zemrë dhe me shpirt. Dhe theksojmë, domethënë, e bukra e vullnetarizmit të shekullit ton të ri tashmë, është që s'është më i vullnetarizmi i trashëguar, i detyruar pra që si ka qenë njëri një kohë, por është vullnetarizmi i pastër, i shpirtit i çiltër, dashamirësinë për të ndihmuar dikë. Sepse dihet që ka pasur probleme dhe keq konceptime apo paragjykime kur thosh diku po ik i vullnetar, po pse diku vullnetar për shkak pra atyre që tha më sipër, qoftë anë sociale, ekonomike. Mbase edhe për shkak të një ndjesie jo dha aq pozitive pra, që të ndihmë të vullnetarizmi pikërisht të po them monizmit. Po. Ajo të po them pikërisht aty duhet bëjmë atë shkëputjen e madhe. Po përpiqemi. Pasi çdo njeri që sa dëgjon vullnetar, pikërisht në që s'ka qenë vullnetar atëherë dhe ka qenë i detyruar të bënte çka bënte, në pretekstin apo atë demagogjinë e kohës, na ka parajykuar dhe fillimisht kemi parë me skepticizëm. Pra vërtet vullnetari s'merr një lek, s'merr në një përfitim ose diçka. Si është mundur, si është mundur që bëni një punë vullnetare po. Ne shoqëror kemi, përkundrazi do Zoti na ndihmon nëpërmjet frymës së shenjtë të iluminoj politikën që qendrave të tilla ti heqi taksat. Ti heqi, ne paguim taksa për një mjet, një autoambulancë që unë do marr në shërbim që tani po i ofroj falas. Po. Unë konsumoj diku në sigur asgjë mos bëj, ta mbaj të mbyllur në makinë, kam diku në rreth 1 milion, domethënë na ardhja 1500 euro në moment që vjen. Pra, vullnetar duhet paguani edhe taksa. Pra, do më dhurosh një autoambulancë të ja për dhurat për qendrën tonë apo një zjarr fikse. Po, e kuptova. Do duhet pagoj dogan, do duhet pagoj taksa, siguracionin, okay, etj. Dhe nuk kemi një akses, të paktën mos kemi të kemi harxhet, le themi bazën kosto, po të hiqen taksat për të mbajtur një qendër të tillë. Duhet bërë thirrje që të hiqen këto pengesat burokratike. Në të kundërt, i bëjmë thirrje komunitetit që na dëgjon, na ndihmoni me bazë monetare duke na paguar taksat. Po, të paktën taksat ndaj shterit. Mos heqim dhe na xhepi është ideja. Kjo është një çështje tjetër që patjetër ju me shumë humor e paraqitet këtu si rast për pagesën e taksave që në vetvete përbën hall, pavarësisht se ju e paraqitet me humor, por gjithsesi do desha më shumë në atë profilin tuaj të mjekut. A prisni që të bashkohen gjithnjë më shumë mjek kauzës së vullnetarizmit? Duke pasur parasysh që edhe pagat e mjekëve nuk është se janë edhe të kënaqshme dhe kjo ka detyruar shumë prej tyre të largohen nga vendi drejt vendeve të Bashkimit Evropian apo edhe më tej. Në cilësinë e mjekut për te qendrës? Pra mos po i kërkohet edhe shumë këtyre mjekëve që përveç se po shërbejnë pra në qytetarëve shqiptarë në profesionin e tyre, kur shumë e shumë edhe po largohen, pra të kërkojmë edhe vullnetarizëm. Apo është e vetvetishme dëshira atyre? Këtu dhe dalë. Pas gjimnazit marim atë kalupim që duam të na gëzëndin. Po. Gazetari do marim natyrën e vetë të pysi, qikoj nxjerrja të anën gazetareske, apo profilin e ti hetues social, apo si mbas natyrës kërë ka. Qarë, pas mbas profilit, pas ushtaraku, të ambroj. Mjeku që në ADN, që në Gjeneza, është ndër profesionet më afat gjatë, pra arsimin më afat gjatë ndër arsimin e profesioneve të tjera, dhe që në Gjeneza i linë që tjetë servisi, në thojën dhe i njëriut. Ta. Me, apo pa, me bargun plot, apo pa bargun plot, e ka treguar mjekësia shqiptare, sidomos ndër vite,
në luftra, në katastrofa, në çdo lloj forme dhe natyre që ka shërbyer. Sigurisht që ka pasur vitet e fundit. Dhe duhet përmendur, me që erdhëm këtu, duhet përmendur për kushtimin e jashtëzakonshëm mjekëve, qoftë spitalit të Durrësit, si të spitalit Traumës, dhe spitalit Tereza, po edhe qendrat e tjera, për përballimin e atyre qindra e qindra të plagosurve nga tërmeti 26 shtator. Ne na vjen kamera, për shembull, vjen tek mua apo te një koleg tjetër dhe fokusohet gjithë mjekësia te individi, ku krijohet një kult individi, absolutisht jo. Unë jam i fundit fare në këtë rang, le të themi. Ka profesor, ka mjek të nderuar që janë infermierë, baza, sigurisht baza, pa të cilët nuk bëjmë dot, që janë aty ditë për ditë në jetëshpëtimin e njerëzit. Pa shkak se kap kamera pikërisht një goditje, një grusht që hedh mbi toraks, mbi dras në krahërorë të mjeku, ai është grushti që sjell në jetë, se haron zemra të pulsojë. Pra, në tilla raste kuptohet që është çdo sekond, çdo mjek janë, mjekët janë heronjë të heshtur. Gjithë rastit falenderoj gjithë kolegët kudo ku kanë punuar dhe vazhdojnë të punojnë akoma edhe në këto momente që ne flasim bashkë, diku janë roje, kanë familjet e tyre. Dori 24 orë roje do dalin në reanimacion, në sallë operacionit, bëjnë nga gjërat nga më të ndryshme që sigurisht jo çdo njeri bën edhe të dojë, domethënë. Doktor, duke qenë në rolin e koordinatorit shëndetësor të qendrës, si do të ishte më mirë, një qendër e vetme, koordinuese për gjithë territorin, apo qendra të ndara që ti atashojnë strukturave shtetërore të që merren me rastet e emergjencës? Nga eksperienca e marrë në Itali, përsa e përket shërbimit shëndetësor, por edhe të shërbimit kërkim shpëtimit e atit zjarfikës, sigurisht në Italia, por dhe nga Greqia, ku kam qenë dhe kam studiuar, po jam trajnuar për këtë çështje, mund të bëhen qendra të lokacioneve të ndryshme, siç janë shoqata. Atë kishin një organizim horizontal. Po, por pushteti qendror, në mos gabosh, drejtoria e emergjencave civile kombëtare është ideja, qendra kombëtare i jep një radiofrekuencë dhe nga momenti i parë i kushtron alarmin. Po. Tirana, qendra filan paraqituni. Ne kemi gjithsej të rolit ton janë pak a shumë vetëm dy OJF, dy qëndraj në Shqipëri. Kemi bashkëpunim shumë të mirë me njëri tjetërin, vënde, jo dhe aqë të mirë dhe aqë cilësor me instancës që duhet i kemi ligjërisht. Për arsye nga më të ndryshmet karakterit kryesisht personal që lindit se sa institucional. Për egon e midis neve të dyve apo të një partneri tjetër individit, pra, e pëson pacienti, më shumë në fush, aqë më mirë, pëson pacienti. Zihem unë me ty të je një titullar, një drejtor diku, diçka dhe ke në dorë në ana ligjore të paktën në këtë kuptim. Dhe kur vjen puna për shkak se ti mua më ke inat, është ai aty në teren dhe pacienti aty që pson. Gjithsesi, e kishim fjalën në kuptimin e vullnetarizmit, pra, sa më shumë organizata apo aq më mirë. Sa më shumë vullnetar që i afrohen dhe qendrës tuaj, ju jeni i gatshëm ti përfshini në trajnime, flas, dhe po ashtu në përballimin e emergjencave apo fatkeqësive apo ngjarjeve të ndryshme ku nevojitet ndihma e mjekut, ndihma e urgjencës paraspitalore apo atit karakterit kërkim shpëtimit. Qartë. Do vi së fundi tek drejtori ekzekutiv i qendrës, zoti Muçaj, për të ditur më shumë që a do të përpiloni ju një raport holësishëm për veprimtarin tuaj të 26 nëntorit e këtej, pra çfarë keni bërë gjatyre ditve, dhe këtë raport, a do keni mundësi të paraqisni diku në institucione të përtej vendit tonë, po themi, ku të dallohet se çfarë po bëhet me vullnetarizmin? Sigurisht në çdo ditë, çdo punë që bëhet, çdo aktivitet që lëvizim në terren, i informohet sala operative e drejtorinë e emergjencave civile. Pra përveç kësaj po flasim. Përveç kësaj pikërisht. Se ju thatë që kemi komunikim dhe me emergjencat vullnetare të Italisë. Po patjetër, patjetër. Ne këtë ta thash që ne jemi në koordinim në që çdo gjë që bëhet raportohet dhe gjithçka që kryejm shkruhet. Dhe këtë që shkruajmë ne ja u tregojmë edhe partnerëve tanë. Po thuaj se çdo ditë aktivitetet që krijohen hidhen edhe në faqet online që kemi, këto rrjetet sociale që Facebook e më të tash,
ku edhe partnerët tanë shikojnë edhe na komunikojnë herë pas here që çfarë nevojë keni, çfarë doni sot, çfarë doni mbas një jave. Sigurisht do duke bërë këtë rezume të gjithë kësaj që ende nuk e keni bërë për rastin 26 shtatorit apo jo. Akoma jemi si thua në atë valën e punës. Dhe u do vi tek pyetja e fundit për ju. Kush do ishin tre pikat kryesore që ju do të përfshini në këtë rezume drejtuar partnerëve tuaj italian? Para se të çojë partnerëve jashtë do t'i kërkojë autoriteteve këtu një mbështetje akoma më të madhe, jo vetëm qendrës tonë, por çdo lloj qendre që krijohet. Që jetë një atribut të tillë për emergjenca civile, jo çdo kush e bën këtë lloj pune, jo çdo kush i bën një heroizëm siç ka bërë doktori që të rrezikoi jetën, jo çdo kush e bën atë heroizëm që rrezikon të mbytet në ujë si duhet kola, një tjetër koordinator që ka rrezikuar jetën, apo Endri Xhafa që lë punën në duhet kola ushtarak, ka lënë punën dhe ka ardhur në për të rrezikuar jetën, për të shpëtuar jetën. Kjo do ketë edhe shumë të tjerë. Pikat tona do të jenë këto, nga partnerët, nga autoritetet tona, enisa nga autoritetet do të po na mbështesin. Autoritetet tona, vetë autoritetet tona shtetërore kanë nevoja të jashtëzakonshme për atë që doktoria për të përmirësuar kapacitetet e tyre, qoftë teknike, qoftë profesionale. Ju vetë si qendër pra vullnetare, në kushtet kur nuk është se mund të gjeni përgjigje në kërkesat tuaja nga autoritetet tona, po themi zyrtare, shtetërore, të fushës së emergjencës civile, partnerëve tuaj të emergjencës civile, çfarë kërkesash do të drejtoni të shprehimisht, pra 1 2 3, cilat do të ishin? Partnerëve tan janë pajisjet, trajnime, po? Dhe mundësinë financiare për të mbajtur në kem këtë qendër dhe për ta zhvilluar akoma më tepër. A shpresoni se do gjeni përgjigje nga themi që do kemi për sa kohë keni pasur edhe ndihmë të pashme. Ktu e bazon. Themi që kemi mbështetje jo vetëm nga partnerët tan nga jashtë, por shikojmë edhe interesin e investitorëve brendas, të cilët kanë filluar edhe të na mbështesin. Dikush edhe me sigurim në siguracionet e mjeteve, kush me karburant. Kjo do të thotë që njerëzit po besojnë që në qendrën vullnetare të emergjencave civile ka njerëz që punojnë me mishë e shpirt për të shpëtuar jetë njerëzish. Rrezikojnë jetën për të shpëtuar një tjetër. Zotin, po? Por, si që të thaj doktori, vullnetarizmi është pasion, jo profesion. Lidh në shpirt. Pa e bën. Kështu që themi që këto janë tre pikat që ne kërkojmë, shpresojmë që nga partnerët tanë, jo shpresojmë, po kanë filluar të vinë. Pajisjet i presim na vinë nga java që vjen, një pjesë e premtuara që thatë. Qendë, siç e thash, 200 na kanë në ardhur. Kemi gjetur dhe sotit një që ka qenë instruktor të shkollës së qendrës dhe është pensionist dhe na i ka marrë përsipër dhe po na i dash zotit mos kemi tërmet apo ato dash zotit jo si por këto do t'i kemi edhe për demonstrime edhe për të divertitur fëmijët ata që janë bën edhe pura të tjera për të divertitur por për të argëtuar po pra gjithsesi trajnimi pra është kryesori në radhët e vullnetarëve. Pra, trajnimi është elementi kryesor. Trajnimi, koordinimi dhe koordinimi midis organizatave, koordinimi midis organeve të shtetit. Në një koordinim i mirë sjell një punë të mirë në kohë të shpejtë dhe në një kohë reale. Kështu që vëllai Malur, nëse keni gjë për të shtuar. Shërbimi i emergjencave civile ka nevojë për parapërgatitje, trajnime dhe akumulim pajisjesh të teknologjisë së fundit e ngjashme si me ushtrinë. Përgatitet gjatë gjithë kohës, kur s'kemi parë luftë dhe shpresojmë mos shohim, mirë po për atë një ditë që do gjithë ushtria paguhet për atë një ditë që do shkrepi pushkën. Po.
Kështu është edhe puna. Dhe kështu duhet kuptohet edhe rëndësia e strukturave të emergjencave civile, qofshin ato shtetërore, qofshin ato vullnetare. Doktor Malo, zoti Muçaj, faleminderit shumë. Faleminderit për bisedën tuaj në studio, për qëndrimet tuaja. Nderim, respekt për kontributin, për aktin tuaj heroik, për shpëtimin e jetës së personit që folëm. Zonja dhe zotrinj, kishim në studio drejtorin ekzekutiv të qendrës vullnetare të emergjencave civile, zotin Nebi Muçaj, dhe koordinatorin shëndetësor të kësaj qendre, doktor Grej Malo, të cilët na treguan, siç edhe ndoqët, veprimtarinë e tyre në ndihmë të banorëve të prekur nga tërmeti 26 nëntorit. Ju falenderoj që na ndoqët, miropafshim.